këto shifra, po dolën ai dalin të thonë vet. I kam thënë kes leke të vet vëlla. Kur dush ti që të bësh gati për atë, më bën telefon lekti nisi, i kam thënë çdo sekond. Veç më thirr në telefon. Do të thonë thjesht Valla, për jam zotin punu ti mi nejt bravo, afër qofsh, kur ka shumë. pas nevojë. Se më ka Kur thirrë ka në telefon, nevojë, më ka thënë, më ka thënë ky shoku i Ky vetëm, më shifët. ka thënë mirë është jena mirë. I kam thënë moment që duhet më thirrë në telefon. Ta thirrë këtë djalin, dal flasim këtë djalin. Nëse jam të rrajt masanej, ju kam borxhun vëlla. O Mirush, Unë s'rraj. për zotin se s'du me fol fare për ato, unë ditë tham një gjë se mu më ka respektu, për mu respekt, unë s'kam një gjë me to, po më vjen Ore s'kam keq pas edhe ju që gatroj mes njëri tjetrit, po unë s'u bot qefi. Jo Të more bot ore, qefi, s'kam thot pas drejt. kur zame ta mor. Ore s'kam Jeni pas. ne gjë, kur zame o ta- vlla, po ta si tham, unë po ja them sa diku zero. gjithkujt. Jo, jo, të kuptoj. Gjithkujt, kush ka ne gjë, po folni më vlla në privat, se s'keni Ro nevojë, habita s'keni kur nevojë me pava pasë të gjë memen gjithkujt. që kishte folë, vlla, unë habita për zotin. Pa këto memet i modifikojnë edhe këto i bëjnë si dun për zotin, Jo unë mër, s'kam besim. jam dakord me se shkrimin e modifikojnë, por jo fjalët e Jo. atij, s'mund i modifikojnë vlla, se ishte live, A, ishte meme kuptoj. të fol live burri huj. Unë kam qenë edhe të hes makinë, se tani po e shoh aty, unë e kam pas men, thash sot nuk e kam men, jo të bëj këto të debate, i bëj një ditë tjetër ti për bë. Jo sot se s'bëhet fjalë. Se sot jam për gjëra tjera, për zotin, nëse kam menjën prap. O Rut, Po, po edhe aty unë ishe në ke për Bega. punën tënde ti se unë po e kam dëgjuar një 3 herë këta para se tap live-in, se nuk ka hy kot si 7:13 unë me hap live-in dhe me nxjerr surratin tim këtu me u degeneru për meme që do bëjnë këta e do shajnë. Vetëm Po më dishën punë që do shajnë. Vetëm ti Edhe si ti gjë. ishe në punën Për tënde, zotin. rrugën tënde, e ai filloi po flisë rreth, pastaj ke ikur, the ti ike vlla se kam. E isha të pa që i the kaloni gjithë andej në Mor. fund. Ti ishe në rregull me Jo, tënde, nuk për ishe të zotin, unë kam përfarë. një gjë, unë kam një gjë për zotin, unë e thirr Belën në telefon, sigur e kam thirr rradh ti. Po Ja, kur ka normale. pas me keq pa, me tim me ajo gjë, jo se kam pa, pas ai ku është bëj ku. respekt. Ai është Naj respekt. fjalë, naj fjalë që thot. Po. Kurse edhe Mirushin për sa kena pas këtë kuptimin i rraci u keq kuptuar njerëzit se tash janë intriganta, ka shumë intriganta, këto nuk është sho, telefon, shnet, miropafshim. Po për zotin premier Rudi s'u ka gjë me hila as kurrë njet. Sa më lart u pafsha për zotin. Ore, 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 ta që se thon kena këto vu, për a se Aleksin kena vu Mirushi, je këtë ke pjesë. marrë në telefon, ke marrë në telefon sot edhe për Aleksin se po e zajmë, se s'du me e zonë këtë muhabet. Më ke thirr, më ke qëndru si burrat edhe më ke thonë si burrat shumë gjëna se s'du me i thonë këtu çka kena fol, a kupton? Kështu që për mua respekt e s'ki, as për të gjithëve. Ore, disa është i punë, ore, se na tash këto as nuk kena ra as mëri, as nuk kena ra da, as kena tokë, as kur Fiks. za me da. Na jena të zot me rujt shoqnin, me majt shoqnin, edhe me nejt korrekt me njëri tjetrin, do të thonë kjo është tonë gjaja. Mu baj kese, mu baj legende, mu baj bespreme, intrigant, a shumë e thjesht, vlla, ai burr, ai i zoti, mi nej shok korrekt atij tjetrit. E shok që i thu shok, ose rri korrekt, ose mos i thuj shok, edhe të rri larg. Se edhe Po jo, shok, edhe ti bzo më interesat e shpirt, pa, s'mund po e ti Zotin thonë ti tash. edhe në kënë grada zhëne, se po jo më shok se s'më qenë do të grada zhë mua të s'kalin bir nëne. Se unë për këtë fytyrën s'lejoj as kërkam me ma drejtu atë fjalë. Për zotin je çudi, nuk e di. Po. Nga ana ime bel për zotin drejtë që do ta them për Për thanë edhe Mirushi bilet kur ju se Ka Mirushi shans. nuk bën, nuk kisha Jo, më merr mu një person çoj live-in thash, shive tha, po të përmenin thash unë thash e di se më belën për zotin tash. Jo, mos sot përmeni. s'fola. Jo, e kam thënë Jo, mos gjithmonë, përmeni tha, kush edhe për keso, bilet kur ka hyrë Mirushi, Jo, jo, ka thënë ju okay. që doni bëna bëni intriga, mos përmeni emra që s'kan lidhje, është me tjetër person, me atë tjetrin që po flet. Edhe Mirushi ka thënë. Absolutisht. Po Okej, unë okej. gati gati e kam treguar, lërini Rudin te kjo video, e kam me personin tjetër, e kam specifikuar Çka kena një bu milioner. bo, Do që i vëmendjeve të marrë, valla. Oh, për zotin. Se kam Ha ke qenë problem, mirë për nga. zotin. Po qa mirë, ama një më madhe. Ai po bel mos streso veten, o bel, që ti ke punë E të kam tuaja më drejt keq tani se që kisha, do më thënë unë jam në tymin tim merre me këto llumrat e këtyre. Rria mon, rri për shif. Qa halli kam unë çfarë them thënë. Nesër. Hallet e tuaja për zotin, ke hallet e tuaja, punët e Respekt dhe tuaja, mos prive e streso veten. Ore, i Po, kam vlla, faktikisht kam kjo ma vlla ka çuar përshëndes. tensionin për kokës, për Jo, zotin. mirë është Bela. zoti i madh, valla. Respekt. O Bel, Alan. ti mos u mërzit herë. Mos u mërzit vlla se Ka ti ja ka rëndësi, Po, bro. veç më kush erdhi mërzit. shumë keq, Veç. dëgjoj, se pash emra Ne- ta. Është O, shfrytëzuar Bela, ne- prezenca e Rudit, mua nuk pëlqeu mënyra asaj ndyrë që është bërë. O Bel, Është ne shfrytëzuar që të prezenca e Rudit njohim, dhe janë përmend tre emra tan. Unë që jam gjendur, Rudi do t'i thotë jam një gjë, gjendur Rudi do edhe thotë që një sa gjë. më që është për çdo njeri, nuk përmend, nuk ndodha, nuk duhet. Rudi do Bela. të të gjë, do hyj edhe me ato, do t'i them për zotin, kur keni ndonjë gjë, mbaroni vet personale, me mua mos më fut mes për zotin, do t'ja them, më çdo gjë për zotin do t'ja them. Bela, ti s'ke pse mërzitesh, ne që të njohim e dim se kush je, kështu që për njerëz pa rëndësi mos e mërzit veten se nuk ja vlen. Futi muzikë, i tash avash Ja avash ktheva edhe i përgjigjen, mbregu. no, Mirush, dëgjoj, ti e di shumë mirë që unë nuk bëj reagime, edhe Rudi e di dhe gjithë ju e dini që unë nuk bëj, nuk kam nerva me marrë me reagime, jam munduar i kam injoruar kur s'mban më. Po vjen një moment jam lodh mër burra, kuptoni se çfarë sulmesh janë të marrë, jam lodh. Juze, nuk nuk jam viktimë o Jam Juze. Sa lidhje lodh, Rudi me jam viktimën, Po, është. se kam pas menjen për çfarë fol. Lë. Shpif O, njëri, o, Rud. shpif tjetri vjen kërkon falje, pastaj dikush Rud. tjetër prap vjen kërkon Bra. falje, po prit o vlla se po i E, kaloj mirë. pikurisë, unë jam femër, o shok. E Kemi mirë doli para vlla se s'kemi. ishte ishte te memja dhe Ka kishte qenë të bile aty të morë telefonin. vesh, mërë të kuptoj. Po, edhe po menoshin njerëzit se po flitte për ty, e kupton? Edhe ishte ty se Ja, po, ja, po, e di unë se Bela s'ka që me fol për mua se ku ka një gjon Po, jo, marrë, se për s'ka zotin shans po në zotin. privat. S'na ka lënë truni që gjë zotit akoma. Ika e jena mirë. përshëndes të dyve, respekt. Ika, ika dhe E unë, kalon o Bela, sa mirë. për zotin, Bela, mos ika e- shumë, mos tani, përshëndes. për zotin, unë thash. Edhe ju thash se njerëz fol se- pozitiva e që fol jeni të keq për live, ty, do të respekt fol e për përshëndes veten. krejtëve. Kurse ju negativat e dini vetë. Ore, mbylla live-in duke qeshur, kam Qa, qa. qenë të qesh me lotre për zotin, thash inshallah më dal për hajër kjo qeshra se unë e kam në ëndër të qesh, domethënë si kam qeshur sot. Po jo më vlla do më dilte Filloi e qesh prap tani edhe ik tani se ika dhe unë filloi e qesh Jo, po futi do të muzikë të futi e po gjë. mëngjes. Po çfarë ti bëj, do ta ktheja. Ja erdhi Moisia, Moisia se ndoshta mos i kanë thënë Moisisë ka shabela, s'kam shaj gjë jo. Jo, po se si e Një që kuptoj. hyre, nuk kam shaj gjë për zotin e madh. Kam marrë Jo, një po s'e muhabet kuptoj. lidhje me një person tjetër që më ka bërë skuthin, ja kam kthy përgjigjen se s'ndoli burr me i tregu gjëra siç janë, edhe shnet, e kisha me tjetër njeri. O Moisi, ja për Moisi atë po. Moisi. O Bela, ika, o lart përshëndes, trujt zoti i madh. Trujt zotin. Kështu që edhe ju se foli kom pa me emër plot se na ngazmoni, po pasha zotin unë si Bela s'm kanë dalë ca burra këto, kështu që rrini rahat. Fol për Jo, si s'bëj me emra, ruri zoti. Ro trujt zoti. Më ka shku tensioni shif mër, do më thëshin ngjyra llogaritës se çan se si e kam tensionin këtë momente unë. Po pse më vlla, pse duhet me më shqetësu mu? Ore ka çdo njeri ka halle të tjera vlla, se nuk do dal të qurra vetëm këtu e të qamën. Se ju shikoni ndërtesa o jeta, vlla, çdo njeri ka halle në jetë. Në qoftë se hy këtu, hy me qetësu, në qoftë se unë rri live botën time, s'jam të bas loja asgjë, e kam një arsye time nëse rrin. Edhe s'kam pse me hap zorët e barkut këtu me tregu se cila është arsyeja e cila jo. Po nuk e lejojnë tani, prit një sekondë vlla, se është bërë grada zh njëri, grada zh tjetri. Po prit të shok tani, se jemi njerëz.